Media serbe Nova raporton për një krisje të marrëdhënieve midis Beogradit dhe Moskës, të cilën e shpjegon me takimin e tensionuar në kryeqytetin serb midis presidentit Aleksandar Vučić dhe zëvendës ministrin e jashtëm të Rusisë, Aleksandar Gruško. Sipas mediave vendase e cila i referohet burimeve nga qeveria serbe, Gruško është larguar nga Serbia më njëherë pas përballjes me Vučićin, i pakënaqur me epilogun e takimit, i ftuari nga Moskaja anuloi obligimet e mëhershme të dakorduara në Beograd dhe shkak për këtë vendim ishte përgjigjja e Vučićit për pyetjen e rusëve se si armët serbe kanë përfunduar në frontin Ukrainas. Vet Vučić ka folur për takimin me Gruškon shumë pak, nëpërmjet një postimi në Instagram ku shkruan se biseda me të ftuarin nga Moska ka qenë e mirë. Një bisedë e mirë me zëvendës ministrin e punëve të jashtme të Federatës Ruse, Aleksandar Gruška, edhe një herë i shpreha mirënjohjen tim me Rusisë për mbështetjen që i dha Serbisë në lidhje me rezolutën për Srebrenicën e Kombeve të Bashkuara dhe veçanërisht për mbështetjen për integritetin territorial të Serbisë në përputhje me kartën e OKB-s. Marrëdhëniet e përgjithshme dy palëshe nëpërmjet Serbisë dhe Federatës Ruse i morën parasysh dhe vlerësuam si shumë të mira, ka shkruar ai.